E nderuar kryetare e kuvendit, të nderuar kolegë deputet, jemi sot këtu plot 6 muaj pasi kam kërkuar një seancë pyetje përgjigje me ministren e arsimit. Kërkesa e depozituar që nga tetor 2022 është neglizhuar duke shkelur në fakt rregulloren e kuvendit që parashikon brenda 3 javëve zhvillimin e kësaj seance. E padyshim që as unë e as qytetarët s'mund mendojnë që kjo është e qëllimshme. Në mënyrë që të largohet vëmendja nga ky shqetësim madhor që në fakt duhet kishte marrë përgjigje me kohë. Po le të kthehemi te studentët që janë përjashtuar në mënyrë sistematike nga të gjitha paketat e rezistencës të sjell nga kjo qeveri në kuvend. Ata janë përjashtuar sërish edhe nga pseudolëmosha e kryeministrit që e quajti pakoja e madhe. Studentët përballen sot me rritjen e çmimeve dhe koston e jetesës. Të paktën 500 euro i duhet një studenti në muaj, pa llogaritur këtu tarifën e studimeve. Kosto e jetesës është dyfishuar. Karta e studentit nuk ja doli kur të bëhet realitet, por është thjesht një tallje me 1-2% ulje në markete. Studentët praktikisht janë lënë jetim nga kjo qeveri në mungesë të shpresës, tragjikisht ata marrin gomonen e rrezikojnë në La Manche jetën e tyre. Ndërkohë, peticioni me 6.000 firma i adresuar institucioneve kërkonte që ata të mbështeteshin sa studentët e Kosovës. Kjo e fundit, edhe pse me një buxhet më të vogël se Shqipëria, i mbështet me 100 euro në muaj studentët. Përveç se i injoroi hapur, kjo qeveri vazhdon të tallet me studentët duke zvarritur dhe pagesën e bursave. Bursat sociale dhe ato të ekselencës janë vonuar nga 4 në 6 muaj, sepse për qeverinë e inceneratorëve nuk kanë rëndësi as studentët që vinë nga familjet në nevojë dhe as ata që shkëlqejnë. 71% e të rinjve nuk e shohin të ardhmen në Shqipëri. 1 në 3 maturant duan të studiojnë jashtë vendit. 95% e të rinjve që studiojnë jashtë nuk duan të kthehen atje. Vetëm për këtë vit akademik, në auditore mungojnë 8.000 studentë. Ndaj sollëm në kuvend amendamentet për buxhetin e 2023-shit për të mbështetur financiarisht studentët për periudhën janar-qershor. Por ju as nuk dënjua të shqyrtoni e më pak të arsyetoni, por me forcën e kartonit i hodhët poshtë. Ndaj janë drejtuar ministres arsimit me pyetjen se përse studentët u përjashtuan nga paketa e solidaritetit e sot nga e ashtu quajtura paketa e madhe. Pse nuk u parashikua asnjë mbështetje për ta, ndërkohë që kosto e jetesës është rritur.